Zyra juaj dhe dua të them që jam thellësisht i prekur nga konstatimi i zotit Noka, i cili akuzoi Kryetarin e Kuvendit për besnikëri të tepruar ndaj kryetarit të partisë, ndërkohë që zoti Noka e ka besnikërinë ndaj kryetarit të partisë monopol dhe nuk ka autoritet konkurrence që ia vë në dyshim monopolin, madje unë do ta quaja Besnik Flamur Noka. Kështu që Niko është jashtëzakonisht larg teje, Flamur, as mos e ki merak fare, se ty në historinë e Shqipërisë mund të të afrohet vetëm Shefqet Peçi, ndërkohë që në historinë e botës je rrotë më rrotë me Lei Feng-in. U ngacmova nga Ky është një opinion që mund ta diskutojmë, mund ta diskutojmë. Ndërkohë u ngacmova edhe nga një deputet tjetër. Dëgjo, duhet të ndani juve, duhet të ndani opinionet nga ofendimet. Tjetër opinioni, tjetër ofendimi. Edhe duhet të ndani opinionet nga akuzat. Tjetër opinioni.